Tentativë 33 tjetër ditë janë për t'u takuar. Qëre, Pse të shkohet në zgjedhje për një president? Me ekzistu vullneti Po kjo 33 mund orë me janë shtu njësoj, pse mjaftueshme. mos shkohet në zgjedhje për një president? Po pse të shkohet? E pse mos shkohet? E pse të shkohet? Sepse kemi pas para 3 muajve Sepse zgjedhje. llogaritet që zgjedhjet prodhojnë cilësi të re. Më fal. Edhe A, zgjedhjet, apo- apo zgjedhjet, është dëshmu se ka zgjedhjet tregu gjithmonë, cilësi të re. koleg dashtun. Shumë cilësi. Zgjedhjet gjithmonë, çdo rrethon, ku do herë, janë në të mirën e demokracisë. Jo nëse E mbahen çdo avancojnë 3 muaj ditë. demokracinë. Jo nëse mbahen çdo 3 muaj ditë. Jo nëse mbahen Nuk çdo ka 3 muaj kriter ditë. për A të do të çdo 3 muaj ditë, 40 vjet mas luftës dytë botërore Itali, çdo 4 muaj Po, muaj zgjedhjet. Nuk nuk e ka rrit demokracinë Demokracia Italia. ndalon në shkelqe. Jo, jo, nuk e ka rrit demokracinë. E ndërtojnë zgjedhjet demokracinë zoti Muja. Jo, jo çdo 3 muaj ditë. O të Zgjedhjet bojnë fleksibil, o të bojnë, o të të gdhandin si qytetar, Absolutisht, jo. o të mësojnë qysh me votu. Njerëz lodhen, njerëz lodhen, njerëz nuk dalin. Ka lodhje be është me votu Muja. Dojnë me dal. Ka lodhje o me dal me Abstenojnë me qëllim. Ibrahim Jo, Rugova sepse dhe nuk ke lihen mish në mirë reprezentuar. Muja. Ibrahim Rugova ju thoj ke këtu në herë, kur u konë dujonja marë, ju thoj ke vish në mirë, si për fest, merë një gratë e fëmijët, të rritunit, që i kanë 18 vjetë e naltë, e dilni e votoni sepse votimi o fest për Çdo 3 muaj Republikën. ditë.